Një gazetare amerikane që ka mbuluar periudhën e luftës dhe të pasluftës në Kosovë, thot se akuzat e raportit të Këshillit të Evropës për UÇK-n dhe Hashim Thaçin janë tronditse. Stacey Sullivan, autore e librit Nën Moski Frik, se këtë diem të Amerikë, thot në një intervist për Zërin Amerikës se UÇK-ja ishte një organizat shumë hermetike dhe brënda saj kishte edhe element kriminal. Zonja Sullivan, e cila aktualisht jeton në Jeruzalem, thot se ndonse ajo kishte qenë në gjendje të konfirmonte vrasjen e sërbëve nga UÇK-ja, ajo nuk ishte dëgjuar as nga sërbët dhe as nga kontaktet e saj brenda UÇK-s, që viktimat sërbe të ishin shfrytzuar për të marrë organet. Me zonjën Sullivan bisedoi kolegja Keida Kostreci. Stacey, si gazetare juve mbuluat luftën në Kosovë në fund të viteve 90. Cili është mendimi juaj mbi akuzat e përfshira në raportin e antarit të Këshillit të Evropës, Dick Marty? Swiss parliamentarian, you know, and the investigation that they conducted. Well, I mean, they're shocking allegations. There's no question. Këto akuza janë shokuese. Nuk ka diskutim që situata ishte jashtëzakonisht kaotike në Kosovë, që nuk ishte një kufi real mes Shqipërisë dhe Kosovës, që ushtria çlirimtare e Kosovës kishte element kriminal, por nga çfarë do standardi, ideja e vrasjes së njerëzve dhe marrjes së organeve për t'i shitur është shokuese. Killing people and taking their organs and trafficking them is totally Ju mbuluat luftën dhe shkruat një libër më pas për UÇK-n. Gjatë udhëtimeve tuaja atje, a mendoni se po të kishte ndodhur një gjë e tillë, do të kishit qenë në gjendje të vini të re, të shihni diçka? You would have been able to notice something, to see something. I would like to think that I would have, but I will say this. Do të mpëlqente të mendoja se do ta kisha vënëre, por UÇK-ja ishte një organizat shumë hermetike. Unë kisha mbuluar luftën në Bosnjë para luftës Kosovës dhe atje ushtria bosnjake thoshte: "Hajde me ne, shiko se çfarë po ndodh. Ne po masakrohemi nga forcat serbe." Dhe na ftonte të shihnim se çfarë po ndodhte. Me ushtrinë çlirimtare të Kosovës ishte krejt ndryshe. Të gjithë ne gazetarët që mbulonim luftën në Kosovë, ishinim shqiptarët si viktima dhe unë ende besoj se ata ishin viktimat. Ne përpiqeshim t'i thoshim UÇK-s se ne donim të njoftonim për atë që po ndodhte, të tregonim mizorit që po kryeshin, por ata e bën pothuajse të pamundur për ne. Ata ishin krejtësisht të mbyllur, rrallë na linin që të intervistonim ushtar, ishin shumë dyshues ndaj antarëve tuaj të medias, pra ishte shumë e vështirë. Prandaj nuk më befason, duke i sikur gjithmonë po fshinin diçka. Ne nuk kishim gjithmonë mundësinë që t'u afroheshim dhe nuk do të më biste që ata të ishin të përfshirë në aktivitete kriminale, por nuk do të më kishte shkuar mendja kur që mund të ishin duke bërë heqje dhe trafikim organesh. Would you say that because the Western press came in with this idea? A mendoni se ndoshta fakti që media perëndimore vinte me një ide të formuar se cilët ishin viktima dhe cilët shkaktarët mund t'i pengonte ata që të kishin një qëndrim më skeptik? A clear view of what was going on or, you know, suspicions? Look, I still believe that the Albanians were the victims. Unë edhe sot besoj se shqiptarët ishin viktimat. Ata ishin nën pushtimin serb për vite me radh. Ju ishin mohuar të drejtat civile dhe njerëzore. Ata trajtoheshin si qytetarë të dorës së dytë dhe unë akoma mendoj se në thelb lufta e UÇK-s për pavarësi nga Serbia ishte fisnike. Vetëm se mendoj që nuk mund të mohohet që kishte element kriminal në UÇK. Nuk besoj që ata antarë të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës për të cilët unë shkrova librin ishin të përfshirë në gjëra të tilla. Unë mendoj që ata ishin imigrant që kishin punuar për të ndërtuar një jetë në Shtetet e Bashkuara, por besoj se është dokumentuar që prapa UÇK-s kishte element kriminal, që kishte kontraband armësh dhe droge dhe trafikim grash, por nuk do ta kisha menduar se bëi fjalë dhe për trafik organesh. Did you have any contact at all with... A kishit në atë kohë kontakte me Hashim Thaçin apo me njerëz të tjerë që akuzohen se kanë qenë të përfshirë në këtë lloj aktiviteti? That conducted this kind of activity. No, and in fact I tried repeatedly to have contact. Dhe në fakt isha përpjekur vazhdimisht që të kisha kontakt me Hashim Thaçin dhe grupin e Drenicës dhe çdo herë që isha përpjekur nuk isha lejuar. Në New York isha takuar me Florin Krasniqin, që ishte një nga personat kryesor që mblidhte fonde, dhe ai ishte i lidhur me grupin e PEJ-s që nuk është akuzuar. Unë nuk pata kontakte me Hashim Thaçin deri pas luftës, kur ishte kryeministër dhe unë e intervistova. Ishte një bisedë formale, por unë nuk pata asnjë shenjë se mund të kishte qenë i përfshirë në ndonjë gjë. A kishit parë apo dëgjuar gjëra në atë kohë që tani mund t'ju bëjnë të mendoni se diçka po ndodhte? Haunts me a little bit today. Një gjë që kisha parë më shqetëson sot.
Në Burel, ku ishte një bazë UÇK-s, ishte një grup shqiptaro-amerikanësh që kishin shkuar atje për të stërvitur përpara se të bashkoheshin me luftën me Brigadën Atlantikut. Unë u përpoqja për disa ditë në Burel, në përpjekje për të futur në këtë kamp, për të intervistuar disa nga ushtarët e rinj amerikan. Mbaj mend që pa shiringa dhe artikuj të tjerë mjekësor në territorin e kampit. Po ashtu të rinjt shqiptaro-amerikan që do të shkonin të luftonin me ushtrin çlirimtare të Kosovës, më treguan për këto shiringa dhe artikuj mjekësor. Atëherë mendova dhe mund të jetë vërtet që ishin artikuj të vjetër mjekësor që ishin ruajtur në një magazin. Sot më trondit ideja që mund edhe të kishin qenë mjetet e para të atij që mund të ishte operacioni trafikimit të organeve. Megjithatë unë nuk e di se për çfarë u përdorën ato që pa shumë. And during those years did you have any contact? Dhe gjatë asaj periudhe a patët kontakte me serb që mund të kishin shprehur shqetësime për një gjë të tillë? Some of them that you know could have drawn attention to something like this. No, I had contact with Un pata kontakte me serb, antar të familjes së të cilëve ishin zhdukur. Ata ishin të dëshpëruar të merrnin vesh se ç'kishte ndodhur me ta. Unë isha në gjendje të konfirmoja që UÇK-ja ishte e përfshirë në zhdukjen dhe vrasjen e tyre, por asnjëherë ndonjë nga serbët nuk shprehu akuza për heqje organesh. Nga ana tjetër, unë kisha kontakte të brëndshme në ushtrinë çlirimtare të Kosovës që më ndihmonin të zbuloja se ç'kishte ndodhur, por askush kurrë nuk më la të kuptoja që këta njerëz u vran për t'u marrë organet. Stacey, thank you very much. You're very welcome.